not always easy. Pesë vite të gjata, sfiduese dhe jo për të leta për ta thënë butë. Dhe faleminderit gjithë shteteve anëtare, faltyre. Qëndroj këtu përpara këtij hapi mjaft domethënës drejt antarësimit të Shqipërisë në BE. Dhe është me të drejtë një ditë e rëndësishme me domethënie historike për Shqipërinë dhe shqiptarët, por në këndvështrimin tim edhe për Bashkimin Evropian. Nuk na duhet, së paku shpresoj jo, një kujtesë e rëndësisë për të qëndruar e për të punuar së bashku të lidhur nga parimet dhe vlerat që përkufizojnë Bashkimin Evropian. Kjo është veçanërisht e vërtet në këto kohra sfiduese, kur një mori krizash na janë qasur me nevojën për të bërë më pranë e për të qëndruar të gjithë së bashku dhe nevojën e mirëfillt për të përballur me veten dhe për të kuptuar mënyrën për të ecur përpara. Për fat të keq, dhe këtë nuk e shmang dot pa e thënë, with the help of Vladimir Putin. Kjo ishte me ndihmën e Vladimirovich Putin, që ky proces mori një shpejtësi të re pas agresionit të tij në Ukrainë, që shërbeu si një zi lezgjimi që i kujtoi Evropës se iluzioni i vetë mjaftueshmërisë është vetëm kaq, një iluzion. Dhe që qartësoj në mënyrën më të vështirë se keni nevojë për Ballkani Perëndimor, po aq sa Ballkani Perëndimor ka nevojë për BE-n. Kështu, çelja e grup kapitullit të themelorëve sot me 5 kapituj kryesor plus 3 kriteret përbën një arritje të madhe dhe besoj për të dyja palët, qoftë Shqipërinë ashtu dhe BE-n, dhe shënjon një gur themel historik në rrugtimin e përbashkët drejt ribashkimit tërësor evropian. Dje isha në Berlin për procesin e Berlinit dhe një gazetar më pyeti nëse Shqipëria ka një plan B, në rast se BE-ja edhe njëherë vonon apo e ndërlikon procesin, ashtu si që sinqerisht ka bërë në të shkuarën. Dhe po, për fat të keq është e vërtet që herëherë BE-ja mund tjetë e pa drejt, dhe është treguar e pa drejt ndaj bëndeve kandidate, u treguar e pa drejt ndaj nesh, ku hodhi poshtë vetë rekomandimet e komisionit të vetë, mbështetur në fakte, e në atë çfarë e bën komisionin evropian raport hartuesin më të besueshëm për të nisur bisedimet me Shqipërinë më shumë se sa një herë. Megjithatë, ne shqiptarët nuk mund të kemi një plan B kur vjen fjala për liri individuale, sundimin e ligjit dhe demokracinë funksionale. Historia na ka mësuar në mënyrën më të vështirë se kjo nuk mund të gjehet apo madje dhe të garantohet jashtë sferës së BE-s. Këto janë A-ja, B-ja dhe C-ja e mënyrës jetesës evropiane. Zgjidhja e një alternative